Po shëndetë të nderuar miq, mirë se erdhën në klubin e leximit Republika e Librave. Republika e Librave është një komunitet letrar ku unë përpiqem të trajtoj librat e cilët unë kam lexuar dhe mbajnë përshtypje dhe dua t'i ndaj ata me lexuesin shqiptar. Kemi libra nga letërsia e Shqipe, kemi libra të përkthyer nga shtëpitë më të mira prestigjioze nga autorët e huaj dhe kemi filluar tashmë edhe me letërsinë për fëmijë. Arsyeja sepse dua që të jetë patjetër edhe letërsia për fëmijë në pjesën e Republikës Librave është për faktin që fëmijët shqiptarë sot lexojnë gjithmonë më pak dhe unë mendoj se ndoshta nëpërmjet rrjeteve sociale që ato kanë, nëpërmjet këtyre videove në YouTube, ndoshta do të tërheqim ato që të lexojmë më shumë letërsi. Arsyeja tjetër sepse duaj që letërsia për fëmijë të jetë pjesë është sepse unë jam një fëmijë i lindur duke, më thënë, i rritur më saktë duke lexuar sa më shumë libra dhe mendoj që letërsia të bëjë një njerëz më të mirë. Republika e Librave sjell informacione të ndryshme pak në lidhje me librat që ne lexojmë. Unë nuk mund t'i kem fizikisht të gjithë librat, prandaj disa fragmente që kam përzitur do të utilizoj nëpërmjet telefonit, përdorim dhe mjete teknologjike për promovuar letërsinë, se nuk është se mund t'i kem dot gjithë librat fizikisht këtu, të paktën të përkthyer në shqip në gjuhë të tjera dhe mund t'i gjej. Libri që kam përzgjedhur për sot është Djemtë rrugës palë. Është libri me cilin unë jam rritur dhe është libri im preferuar për fëmijë. Është një roman që e kam lexuar 60 herë dhe e di që duket shumë e frikshme ndoshta, por është duke qenë se kur isha fëmijë kisha shumë pak libra dhe nuk kisha mundësi të blija libra, rilexoja librat që kisha dhe Djemtë rrugës palë më bëri për vetëm atë dashurinë e pakufishme që unë kam patur gjithmonë për Nemeçekun. Nemeçeku është personazhi im preferuar, jo vetëm në këtë libër, por në të gjitha librat, sepse është një fëmijë pafajshëm i cili fatkesisht nuk u kuptuar mendoj asnjëherë nga shoqëria ku ai jetonte dhe pse ai luftonte për të fituar respektin dhe dashurinë e gjithë miqve të tij. Megjithatë do flas pak më vonë për këtë pjesën. Nuk e di se sa nga ju e dini, por në Budapest, që sot është kthyer një nga linja në fakt më të preferuara nga shqiptarët për t'u vizituar sepse është linja Wizz Air low cost që njerëzit udhëtojnë shumë shpesh. Ndodhet një rrugë kur un kam shkuar vitin e kaluar, kur janë bërë statujat e djemve të rrugës palë. Për këtë libër në Shqip ka disa versione, por botimi i cilët ju sugjeroj që të keni është botimi që ka ardhur nga shtëpia botuese Zenit. Është një shtëpi botuese e cila i ka sillur të plot në fakt romanin, sepse kanë qenë të përkthyer për të përshtatur për fëmijë dhe shumë pjesë kanë qenë të eliminuar dhe botimet Zenit kanë sillur shumë botime të mira së fundmi dhe shumë libra për fëmijë. Në fakt këtu në Krakam edhe Udhtimet e Guliverit, që nuk është libër vetëm për fëmijë, është edhe për të rritur dhe për adoleshentë, që do të trajtojmë në muajin e vijim, dhe Djemtë rrugës palë është sill në fakt si botim i plot nga shtëpia botuese Zenit. Djemtë rrugës palë është shkuar nga shkrimtari Ferenc Molnar, i cili ka lindur në 1878 dhe ka vdekur në 1952. Unë do lexoj një fragment të gjatë nga Djemtë rrugës palë. Librat për fëmijë do të kenë minutazh më të shkurtër në fakt në krahasim me romanet e tjera, sepse duaj që fëmijët ta zbulojnë botën e magjisë vet. Mendoj që këto video duhet të jenë të mjaftueshme që edhe prindrit ndoshta t'ia tregojnë fëmijëve tyre për të kuptuar sepse duhet i kenë dhe duhet i lexojnë këto romane. Sheshi i udhës palë, që një trual i fortë e i ngjeshur, dhe zëvendësonte për bukurinë lëndinat e fushat e hapur amerikane. Dhe në fund, ato stivat e druve, për ne ishim bota e tërë, qyteti, pylli, mali i thepisur, një fjalë atë vënd e pagëzoni me emër të ri, sa e që ndryshoni lodrat. Maja Sivane, më të larta, kishë ndërshtuar kështjela e qyteza. Gjithsej, bëshë një 4-5 kështjela, se cilëm një kapiten rikryve. Pikën a vendin që duhej mbrojtur e cakton të kundëherë Boka, ushtria e sajuar me kapitenin Tuger në Tuger. Për fat të keq ishte vetëm një ushtar i thjeshtë, dhe ky ishte në Meçeku, një voglush leshverdh. Ka fëmijë që ju këndon zemra të bindën të tjerëve, më të shumtëve ju vjen mbar ta udhrojnë. I japsin atë fush, të gjithë ishin oficer, dhe vetëm në Meçeku që një ushtar i thjeshtë. Në orën 2:30 pas dreke, s'kishte ardhur njëri në fush. Nja 2 minuta më pas, krisi dera e udhës palë dhe hyri në Meçeku. Zorri nga xhepi një copë të madhe buke dhe nisi ta kafshonte mendje me nge. Vetëm më parë i kishim vënë shulin derës, sepse një nga ligjet kryesore të fushës kërkonte që secili nga djem ta mbyllte mirë derën për brenda. Kush e harronte të çelur, dënohej me ndalim kazerme. Disiplina ushtarake ishte shumë e rrept. Tek bariste në rrugina, papritur u ndesh miqenin e madh të Slovakut që ishte korbizi. Hektor, i thirrën me gëzim, po qeni luajt një tërim me bishtin, pastaj u lëshua në pikë të vrapit. Dhe në Meçeku e ndoqë me të katra. Hektori qëndroi rrëz një stive, një nga ato stivat ku djem kishi përgatitur një kështjellë.
Tek një me qeku man të kaptoj pragun e ullit të kështjedhës për bi flamurit, pa frank aqin e të mershëm, amiku në tyre të përbukuar, prisin e djemve të kopshit botanik. Më vonë, kur dera e gardit trokiti 4-5 herë që ishte parulla e djemve të rrugës, palë, ne me qeku rendit të derza e mbyllur dhe hoqë shulin. Hyri boka pas ti, qeli e gerebi. Ne me qeku përplasit takat e kuse për ndërim, boka afu. Pana ka zofie për pesë shkepar. Tek barisja në përrugina, tha ne me qeku, dëgjoj qenin, i vijen pas, qepën në majtë stivës, dhe që më shohin sytë, frankaci, na ka rëmbyrë dhe flamurin. Derohem t'ju them, janë njësi kolnaj, se kur hym e gjithë në derën hapur, si pas regulores, dera duhet në byrë brënda me losë. Boka u këthime nga shoku që kishin hyrë prapa ti, po ku shyri i fundit? I fundit hyri sot i kapiten, që të gjithë mbetën kjo kyqë, po ne me qeku kujtua, dhe ju qeni sërit dhe tha, unë? Tha Boka, si urdron, si u mendua pakës, Boka, tha me një hije të rëndë dhe pa drejtha. Vërtet, se luan gjë, harrova ta mbyll derën. Zoti Toger, më shkruaj emrin në librin e zi, se Boka që një djalë i drejt, dënimi që i dha vetës, që një shembull i shkëlqyer burror. I rëndë ka qejt, vërtet, që urdhëroi të shkruaj emrin në librin e zi, po që në atë çast ju kthye kunajt i tha, a madhe ti, si s'të pushon goja fare. Ky libër është përkthyer nga Halit Selfo, është në fakt ky ka qenë botimi i shpisë botuese Argeta kur ka dalë ky përkthimi, po siç thash, libri më i plot që mund gjeni është ai i shpisë botuese Zenit, i cila i ka sjellë në treg dhe Udhëtimet e Guliverit, aventurat në fakt Robinson Crusoe's dhe Nil de Fos dhe shumë botime të tjera shumë cilësore, ku preferuari im mbetet pa dyshim romani 1984 i shkrimtarit George Orwell, që është sjellë në treg, do të thënë nga shpia botuese Zenit, por është botuar mos ka bëjë nga botimet Pema në 1984. Ky është romani për fëmijë, që trajton historinë pikërisht një grupi fëmijësh që luajnë në rrugët e Budapestit, kanë kundërshtarët e tyre, Qeferi Taçi është kryesori, dhe ato luftojnë me njëri tjetrin pikërisht për këtë hapësirë loje, për këtë shesh. Dhe fatkeqësisht ky libër të mëson nëpërmjet vajzave dhe nëpër fragmenteve që ndonjëherë ti je ai fëmia i pafajshëm dhe i drejtë, nuk është gjithmonë gjëja e duhur që duhet bërë, sepse të luftosh për të luftuar, të luftosh për të fituar dashurinë e të gjithë miqve të tu, do të thosh shpesh të harrosh veten. Dhe pikërisht të bënë me Çeku, ushtari i vetëm i djemë të rrugës pal. Përpiqet gjatë gjithë kohës ti bind të tjerë që ai meriton të ngrihet, të bëhet toger, ndoshta oficer, sepse ai i don dhe ai lufton për miqtë të tij. Por shpesh miqtë të tij nuk e kuptojnë. E megjithatë nuk duhet parë kaq të shtushëm. Djemë të rrugës pal është një libër fantastik me lojra të fëmijëve, me aventurat që ndoshta sot fëmijët e sot nuk i kuptojnë sepse gjithçka është kthyer në mjetet teknologjike, por është një libër i shkruar thjesht, bukur, çdo kush mund ta kuptojë, çdo kush mund ta lexojë, unë realizoj edhe sot e kësaj dite. Hera fundit që kam lexuar tash pikërisht shkaqën vitin e kaluar në Budapest, ku shkova të takoj djem të rrugës pa në rrugicën e tyre. Duke falendëruar që na ndiqni, ju ftoj të bëni subscribe klubit tonë në YouTube Republika Librave, na bëni follow në Instagram me të njëjtin emër dhe gjithashtu like në faqen tonë të Facebookut. Faleminderit që na ndiqni, që bëni pjesën e ditës tuaj Republikën e Librave dhe për gjitha komentet jeni të lutur fal që të shkruani poshtë dhe unë t'ju kthej përgjigje për gjithçka. Për ju që do të dërgoni punimet republikaelibrave@gmail.com, ne do t'i lexojmë dhe më të mira do t'i postojmë në websajtin tonë. Ju faleminderit dhe miru pafshin nga unë Flogerta Krypi.